dark, pastaja gjithë natës dhe deri sot mesdit, kryeministri Niki i Shqipërisë zaptoi forcërisht bulevardin dëshmorët e kombit për të mos lejuar organizimin e festës që sonte do të përmbyll fushatën tonë. Njerëz dëshpëruar bëjnë gjëra të dëshpëruara, por kjo lloj shprehje primitive të dëshpërimit. Dy ditë përpara zgjedhjeve, nga ana e njerëzit që qeveris Shqipërinë e sapo antarësuar NATO, tregon edhe një herë se sa i padenj është Sali Berisha për të drejtuar këtë vend. Çdo kujt në vendin e tij do t'i vinte turp ta çonte për mend këtë që kryeministri Niki e bëri sot, duke shqetësuar qytetarët e këtij vendi dhe duke vënë në pozitë vështirë Shqipërinë përpara syve të gjithë botës që na ndjek me vëmendje në çdo hap drejt provimit të madh të 28 qershorit. Dhe ky turp është një arsye më shumë që të gjithë votojnë në 28 qershor për ta mbyllur kapitullin e politikës vjetër, që rron duke nxitur dasi e sherrë dhe për të hapur një kapitull të ri, ku politikat mos na jap vetëm arsyet për të ndarë në pikpamje, por dhe motivet për të bashkuar kur duhet si shqiptar dhe për të mirëkuptuar gjithnjë si qytetar. Ndërkohë të gjithë duhet ta dinë se ne do ta mbrojmë votën tonë në 28 qershor, njësoj siç mbrojtëm vendosmërisht sot lirinë tonë për të mbledhur dhe për të festuar në këtë mbrëmje të fundit përpara zgjedhjeve. Presionet e kërcënimet e atyre që duan të mbajnë me zor pushtetin janë shembulli më kuptim plot se ky pushtet nuk e mban dot më vetvete. Ka marrë fund moralisht. Pas dy ditësh do të marrë fund edhe politikisht dhe do të marrë frym lirisht e gjithë Shqipëria. Bulevardi Dëshmorët e Kombit është i lirë. Mbrëmja është e jona. Të gjithë miqtë e dëshamirësit janë të ftuar të vinë në festën madhështore që është festa e tyre. Ashtu siç janë detyrat edhe zgjedhjet 28 qershorit, ku askujt nuk duhet të shkojë ndërmend se mund të prek votën e popullit. Çdo zgjedhës e zgjedhëse duhet vi shumë i qetë sot në fest, siç duhet shkojë shumë qetësisht në votimet e zgjedhjes. Ne jemi të përgatitur të ruajmë e të numërojmë drejt çdo votë. Edhe më mirë se sa në Tiranë, 2 vjet më parë, dhe të gjithë bashku do të fitojmë në të gjithë Shqipërinë, edhe më thellë se 2 vjet më parë në Tiranë. Miru takofshim sot në mbrëmje në festën e mbylljes fushatës sonë.